Përshëndetje juve gjithmonë kënaqësi që jam pranë jush dhe shikuesit tuaj. Në realitet është bërë një praktikë rëndomt kjo për tifozë sërbë që të shpalosin banderola apo pano të tilla në pendesit e tyre. Është fatkeqe që nuk po ndërmerret asnjë hap nga autoritetet sërbe për t'i larguar ato, përkundrazi e kemi një bindje se edhe po stimulohet vendosja e tyre për aq sa është e mundshme. Kemi pas situata të tilla edhe në të kaluarën, edhe në këtë rast, siç e tha edhe ti në paraqitjen fillestare, do thotë është një ndeshje Euroligës, Euroliga për shikues tuaj që nuk e din, ndoshta nuk e kanë këtë informat, nuk është gare e cila organizohet brenda ombrellës së FIBA-s, antare se cilës është Federata e Basketbollit të Kosovës, prandaj edhe ndikimi ynë apo përpjekjet tona për të shtytutje çfarë do veprimi i cili do të dalonte veprimet e tilla në të ardhmen është pothuajse i pashpres, por si të qoftë ne në Federatën e Basketbollit të Kosovës kemi ndërmarrë gjithë ato që ka qenë në duart tona, do të ne kemi bërë reagimin e menjëhershëm drejt drejtuesit të kësaj lige.